Niveli humbjeve në rrjetin e shpërndarjes së energjisë ka rëndësishëm ndërsa arkëtimet janë rritur. Të dhënat e fundit operatorit të shpërndarjes së energjisë tregojnë për një përmirësim të treguesve kryesor që ndikojnë në furnizimin me energji të qytetarëve dhe financave të kompanisë. Për periudhën janar-nëntor të këtij viti, OSHE ka arkëtuar në total 59.4 miliard lekë, me rritje 16.5 miliard kundrejt 11 mujorit të vitit të kaluar dhe 24.4 miliard lekë më shumë se 11 mujorit 2013. Për sa i përket humbjeve si 11 mujor, ato regjistruan nivelin e 30.9%, me ulje 6.8% kundrejt 2014 dhe 13.1% më pak se në të njëjtën periudhë të 2013. Sipas operatorit të shpërndarjes së energjisë, treguesit e fundit dëshmojnë se reforma në sektorin e energjisë elektrike në lidhje me kthimin e lishmërisë tek pagesat e faturave është në rrugë të mbar për më tepër shërbime cilësore dhe më shumë investime në të ardhmen.